I've been living in standard deviation in your tour to the Montes startup branding. Let me just one of them that's a big for your money be acting. Kush kukajan i vogël ku është shkolluar familja e tij prej ardhja mund ta tregoj më shkak. Unë jam lindur e rritur në Tiranë, ku kam bërë dhe studimet e mia, që në fillore, deri në të lartën. Ku ke qenë fillore? Kam lindur pak, kam qenë edhe në Kolegj Tush, po edhe tek Indi Tenari. Rritur në Shqipëri, studiuar këtu, gjithmonë kam qenë një natyrë kurioze, që kam qenë i vogël, më pëlqente të zbërtheja e lotrat që kisha elektronike, edhe i zbërtheja, i shmontoja prapë, i bëhet punoni, më ndjeja një pjesë që mund të kishin tepër. Dhe pjesë tepër shpesh? Pa pas pas. Më pëlqen të krijoja. Mbaj mend ku kam qenë i vogël, kam krijuar një bark. Kisha një bark, po asaj filloi një elektromotor që mori një helikopteri që kisha si lodhë. I vura një ndik poshtë dhe vraj që tesë një gëvat me ujë. Gjithmonë kam qenë natyrë kurioze, gjithmonë pyesja pse kjo kështu, pse ajo ashtu, gjithmonë doja të dija se pse diçka funksiononte në këtë mënyrë. Prindit e mi kanë qenë dhe janë. Mamaja ka qenë mësuese, tani punon në bibliotekën kombëtare, babai doktor, familje mesatare, shqiptare, me traditat veta, që normalisht janë pak kundër sipërmarrjes, si çdo familje tjetër shqiptare, duajnë që të kesh atë sigurinë në punë, të gjesh një punë si gjithë të tjerë. Unë gjithmonë kam dashur që të bëj diçka të time. Unë që 15 vjeç kam nisur punë për herë të parë, aty mora edhe profesionin tim si web developer apo web designer. Kishe bërë në një laborator si ky sot, ICTS Lab, kishe ndjekur që 15 vjeç. Dhe ishte shumë mirë, kishin 15 vjeç, ku unë kam qenë 15 vjeç gjatë të tiri, sepse qose kur nga qenë i vogël, më është dashur erëzënu shumë të kërkoja dhe të mësoja online, të të informacion nuk ka qenë taj që aksesushëm sa që është sot. Ndërko, sot informacioni është shumë i aksesushëm, mund të shosh online klasat e Stanford, dhe nga komoditeti shpisë tënde, mund të mësosh atë që mësohen në Stanford, që është nga universitet më të ndajat dhe më të mirat botës. Vërtet të mësoj vetë gjitha këto, kërkoja, tulloja, gjëra, të testoja sa më shumë gjëra, kam pyshur pas në kompjutera, korruptoja fajlet, pyshe sistemi, formatoshin. Kusht i mirë në badit? Ka qenë shumë badit. Kështë problem dhe me zonë? Kam pas i nga shumë dhe me të nësë, sepse kam pyshur shumë herë në kompjutera në kam qenë i vogët. 17 kam hatë biznesin tim parë. 15 ku fillove punë? Po, kam të një familjarë i imi, e kam një web development company, dhe të në një faqë në tush me internetit për klient të vetë. Po, eksperiencën e të fajtë internetit, ku e të nësimë? A të ju e mësoha zë natë. A të shkova si praktikant, fillova të mësoj më tepër se si funksionon një faqë e internetit, si ndërtohet, programe që sot në këse ditës përdojnë fare si Microsoft Sound Pages, shumë se persona së nuk e ditë sot që e të stonë ka pasetistuar në parë. Pasaj ishtë më të vjetët, akoma me vjetët. Ati e mësova dhe më të më shumë, gjithon ka kërqyre teknologjie, pa të specializoha më tepër në fushën e internetit, teknologjis, softwareike. Ati e mësova të programoja, të dizenjoja, dhe pasi të bërë 2 vjetë eksperiencë të tje, hava kompanin ti në të parë, bashkë me Lajdin. Kemi bërë shumë eksperimente, kemi pasur sa fërume me vëkullëtin, që vëkullëtin ja sot në përdojrët më. Si që i kompanin? Ka qenë fërume, kemi pasë disa fërume, downclick.net, sharedfiles.org, kemi pasë disa, po ka qenë prapë edhe këto në qenë me 3 globale. Ne ka qenë ca faqë interneti e ti, si kads.cd-je, që nuk e dhja janë sot më. Po, lufta jonë ishte të nëzirë linqe dhe forumit tonë, që ishën për filma, po programet të ndryshme që shkarkoheshën në mënyrë pirata, të dishin në faqet parë të kazët. Po dorën në faqet parë të kazët të siguroje trafikun dhe faqa jove. Dhe do të fatet orari në rinjë dhe një talet në gjesi, që ishte aji orari ku po të posojnë atë moment, mund të ishe shansi që të dhije i parë të kazët.
Dhe këshu njësi, si të është karriere ime në internet. Në botë në internetit. Në botë në internetit. Më pas, kryuam një agjensi që më nështë me zhvillime faqesh interneti apo branding për kompani tjera shqiptare. Kjo është paga shumë përsa i përket karierës të mëse si ka... Po, po më të shkollën, si një. Ka e duke bërë të të kada vjetë, kush mësot të këtë? Letë temi që jo dhe ashtë të mire. Kam pasë në shumë pyrje që shkoja të mësoja të gjërat. Pse e gjërat që mund t'je përshë në shkollë, pra që ose në shkollë në mësoni një programë Microsoft Word-in apo Microsoft Excel-in, u që që të mësoja se si të programoja, apo se si të bëja një user interface, apo një user experience që kur i kuja shkollës ka qenë pak në brava në të apriju. Dhe raportet jo dhe ashtë të mija sa zhvëdhë të ishin, po fokus ka që më shumë të puna dhe të karjera, dhe zhvëdhimi personal nësak. Në qitë tonë kam mësuar vetë, kam marrë tutoriale, video, libra, që kanë qenë që rekomandoheshin nga lideret të tjerë të sukseshëm, dhe kështu e kam marrë formimin tim kryesisht. Shumë interesant, kjo pjesa e mbardhënjes mes shkollës dhe sipërmarrjes. Besoj shumë brenda nga ne e dim tani që shumë sipërmarrës në mosë rrëmë të suksesmit, ose e kanë lënë shkollën që ditën e dytë, ose kanë bërë diçka të ngjashme, pra nuk e kanë mbaruar. Si mendon, ka problem sistemi jonë shkollor, po ta që nga tyde, me të dojë që... Në përgjësi, e? Ajo si fenomen që dihet që shkolla, përveç shkolla e si puna Stanford apo Harvard, që ato merë në studime shumë të mësuar janë, bizneset bashkëpunojnë me këto institucione arsimore për të zhvilluar teknologji apo kërkime për teknologjitë e reja, ndërsa shkollat e tjera kryesisht mbeten pak më brapa kurrikulës, sepse sidomos në fushën e teknologjisë. Teknologjia avancon aq shpejt saqë nuk është se nuk duan universitetet, por avancon aq shpejt saqë është e vështirë që dhe kurrikula të adaptohet aq shpejt sa avancon teknologjia. Kjo është një ritëm nga mësimin që mbidhet vazhdim dhe e gjithmonë aq shpejt. Besoj se duke u afruar shumë si përmarja me universitetet apo me shkollat, mund të zbedi pak atë mbetin brava në publikut. Duke ishe ma atë biznesi me arsimin. Tu kishin dhe ca profesion nga Swiss Contacting, nuk e ta? Edhe këta po bërë një pun të tim me shkollat që afrojnë biznesin me shkollat e mesme profesionale. Besoj dhe ti kishin Po, dhe kemi do të zedojmë për ca bashkëpunime të mundshme, qoftë që të ofrojmë softwarin tonë të shkollat e hotelit turizmit që studentët mësojnë se si përdorin programe bashkëpunore dhe format të tjera bashkëpunimi në inxhinierin. Mësojnë praktikën direkt të teorin. Exakt. Mos më ditë dhe soft më për tjera. Biznesi juaj parë, si shkoj të dështoj, fituat shumë lekë dhe i prishët, dhe përdojnë këto që njësim, ose që është edhe. Dështoj. Në sensin, qëfar vërstisi shpatë, dhe dojnë, qëfar shkoj mirë, qëfar në shkoj mirë, dhe qëfar mësuat? Dhe atërë kishin një avantaj, në që ishin të vejgjër, ishin pak edhe si sy patrëmbur, si i thonë. Ishin 2-17 vjeqarë, që shkojnë një të klientë shumë të mlejnë, pa të paveshur, pa kolorisur, dhe i jepim oferta shumë të ndaja, dhe që ditisht i mërënjim si klient. Kërë që besoj e ke shumë pak avantaj për neve, ne kemi punuar shumë në të periud, mba imon që nga kemi gëdhirë shumë herë në zyrë, dhe vitin e 4 të gjimnazit, ne shumë në i shkollë private dhe të aguaj në vetë. Kërë që... Kërë që një arritje. Po, ka që një arritje, nuk mund temi se dështoj si biznes, por ne patëm pasaj angazhimet të tjera, donim të shikonim të eksperonim një fushat të tjera, dhe ndaj i unë dhe. Por nuk do thoja se dështoj e isi biznes. Kam pasur rraset tjera, bizneset tjera që kanë dështuar, por jo ajo. Po këto në pej përmën, to që kanë dështuar. Ja, në ta përmën, sigurisht. Se me përmën për në rrën vetë, me akë, njifemi për shumëkohër dhe jemi takuar parë shumë vitesh edhe ajme nuk e ditë, mund t'ishe isë një vjeqë, së të ty vjeqë edhe thoshte, tani kemi këtë projektin, po bëjmë këtë, po bëjmë atë po kemi pas një projekt tjetër, para 2 vjetesh, kishme këtë projektin atër dhe mund t'ashtë, sa kishë shkrypë? Moshja nuk e justifikon dhe brënda ju a bida. Në treko pak dhe këto
experimente, que não experimenta. Da experimente, tambor profundo. Ninga. Eureka, se më të rritë të një rrgjë, thjesht një ide. Ka pas një biznes tjetër që ka qenë për putz. Ka qenë një biznes me putz dhe të feshme të të mëndë. Qa bëm, ndërëm, gjeta një marë një përputzar të lagje, që ishe shumë një mirë, shumë talentuar. E kisha testuar dhe ishte me nama të lagje. I dhe është sa modele nga këto luxury, Tom Ford, që ti imiton të në fyrë të dishka të njashme si ato. E këmëra më tre modele të putësër, shpën fotografi profesionale, bëm një branding, Tom Wilde dhe shuaj në atërë, do të shodot UK, që në gjatë edhe një brand angles, website-in, edhe të dhëm pas e të bërim së reklama, shikim pak putës, po jo mi aflushëm dhe si përfundim biznesin dhe shtoj, pasi unë nuk isha bërë detyret e shpisë e shduj, nuk isha logari e kostet e transportit, burganës, X-i, Qilioni, tjere që ka një biznes halka në mbrava, dhe si përfundim unë dhëtë si kompërni. Interesante kjo, hapë bërësi, dhe i kur bërdove shumë sa t'im lidhe këtë, sa t'u deshën këtë një pusë? Po, më besoj që kur njësëm soft mobile, lash në zhdoj të tjede që përmeqa dhe qitë dedikimi të tjene dhe soft mobile. Dhe i para soft mobile, unë kam spriguar shumë për startup s'pikagere që ishte që në mundi të database online për gjithë startupet e Shqipërisë, dhe se pëndërtoshin startupi i të ndej, po nuk ishte një database ku ti të shikoj që të startupet. Ishe njësa me startup s'pikagere, me startup s'pikagere në organizuar një event më në fizikitetin e startup Europe Week, eksperimentet e në bëjë gjithmonë. Ndërkohë kisha një agjensi paralele që mëreshin me web development, po kur arrita pasaj në soft mobile, atë e është çdo gjë tjetër dhe i dedikova 100%, 110% postimeve në soft mobile. Për çfarë do të them arrita në soft mobile? Sepse kam të cilë nuk e shumë që vendosa në një. Stock. Edhe pra se të njëte në soft mobile, ishe në eksperiment tjetër, doja të kryoj një biznes së ri. Sepse më ishte mërzitur kjo pjesa e agjensisë web development dhe të kisha të bëja me klientë të tre. Po, në mërzitur dhe një diversifikojnë. Edhe po mendoja kush është e ardhmja e Shqipërisë. Qa industrie është e ardhmja e Shqipërisë dhe aty doja të futesha. Duke bërë një analizë apo një kërkim të thjeshtë, në opinionin tim turizmi ishte e ardhmja e Shqipërisë. Dhe kështu pash që jo gjithë hotelet që janë në booking, jo gjithë hotelet në Shqipëri ishin të listuar në booking apo në Expedia. Pra një turist që vjen në Shqipëri, nuk mund gjej inventarin e dhomave që realisht Shqipëria ka. Dhe do përfundoj ose do të paguar shumë shtrenjt, ose do gjej diçka që nuk është përshtatshme fare për atë, nga këto që kapin dhoma rrugës praktikisht. Dhe këtu nisa një projekt Stay in Albania. Stay in Albania, po. Duke ndërtuar se i në DN, që qëllimi ishte të listoja gjithë hotelet e Shqipërisë në të portal dhe gjithë të huaj që vini në Shqipëri, këtë ishte dhe one-stop shop ku gjenin hotelin, akomodimin në gjithë tjetër. Duke fudu më shumë në fushën e hotelit, fillova kuptoj më shumë se si funksionon një hotel dhe problemet tjera që ato kanë. Pra, duke nisur nga një ide lokale, përfundova një ide globale, sepse dhe problemet që hotelet në Shqipëri janë problemet që i ka dhe një hotel në Amerikë, janë dhe problemet që i ka një hotel në Francë apo Itali. Dhe kështu lindi sot më ullë. Do të analizë, kërkim, nga i kuptuat, që këto probleme ishte në Amerikë? Kërkim, sigurisht, sepse një përshumë nga spundot që më padhe ishte që hotelet që janë që nuk janë në booking.com do të përdorin platformën time për inventarin, për çmimet e dhomave, për çdo gjë tjetër. Hotelet që janë në booking.com do të përdorin platformën time për të menaxhuar gjithë. Dhe fillova të bëj një kërkim se ka një platformë që integron gjithë kanalet si booking në një vend të vetëm për të menaxhuar inventarin dhe çmimet. Dhe zbulova që quhej Channel Manager, kur fillova të futem pak në gjuhën e hotelierisë. Por nuk ishte një zgjidhje që ishte all in one, që të ishte një platformë e mirë fill, që të ishte një one stop shop për hotelin dhe mos kishte nevojë për module të ndryshme dhe të integronte ato me njëra tjetrën për të bërë nevojat e veta. Kështu gjen disa fondi, kur më erdhi si ide, unë nuk dija se si funksionon një hotel nga brenda, nuk kam punu kur në një hotel, s'kam pasur kur një hotel, dhe edhe mund të mësoja më shumë se si funksionon një disi hoteli, kështu që me kompani që kisha për
web development, branding at janë të vjetë hotelje në Tiranë, e thash web development apo branding për hotelje. Kështu gjitha një klient, i bëm website-in dhe branding dhe aty më sova se si funksionon hotelje nga brënda. Sa që atë një klient, sa që atë quet housekeeping, apo kjo apo ajo. Edhe kështu filloj të marri form konkret platforma e Sofomovit. Dhe nga një dev dhe stari që më kisha, u bërë në një platformë që një fillë që ne kemi dhe shumë vitet produkte brënda këse platforma. Kështu ti e tonë që duke një atë tjeshtë, realisht, në në që pata një ide, me ndova, bura në punë zhuarësin, bura në punë njerës që punonin dhe arritëm duke marrë eksperiencën një hoteli në cilë të bërë brandimin edhe kuptua se funksionë industria. Por realisht, ne dim që nuk është ka që thjesht, sepse nuk me thonë vetëm një ide. Tike, cilat janë hapat në për të arritur, në për mërguar një ekip, ti e kishin një ekip, por ama për qipër investim, për të funksionuar në gjatën, si arritë, që parë bërë, cilat janë hapat? Po, sigurisht që nuk me thonë vetëm një ide, dhe të bësh një studim, dhe të bësh një analizë, a ka nevojë për të gjë apo jo. Unë mora feedback si nga kjo hotel, si nga hotelet tjera, që idenë time dhe kisha sa më të qartë, sepse nuk me afton të kesh një ide, për duhet të konkretizosh për nevoja që ka të regu, që a i ide të këtë sukses më vonë. Ekipi, unë kisha një ekip që të merte për si për të ndërtonë një platformë të tjilë. Ekipi i erdhi pak më vonë, unë pala shansën të takuasha me Arnoldin. Arnoldi është bashkëpunëtuesi i Sofomovit dhe drejtori teknik. Arnoldi ka qenë në shkollë me vllajin tim, Arnoldi Bukelli. Kështu që e kisha me referencë nga vllaji, edhe sigurisht që nëse vllaji më referonte, di që ishte një person me botë, me dije, dhe ishte person i duhur për atë rol. U takuam, ka u shkuqën shumë idetë dhe qëllimet që e kishim, përsi nuk një afton që e kjetë vetëm anën teknike, vetëm një hulit teknike për bërti shkapë, dhe që të marrës një co-founder, dhe të pushen edhe idet me një atjeni, dhe të keni një vizion të një, dhe të keni një qëllimet për bashta. Fatë mirësishë në pushen të gjitha këto, dhe sot jemi miqë të ngushë për verse kolegë dhe ortak, dhe jam e fatë që e kam ortak në kompanijë Arnoldin, dhe pas i bëm këtë ekip, morëm dhe investimin e parë. Investim? Po. Se të takonim që përse në gjithë start-upet pysin ku mund të gjejmë investim. Ku gëjtu aty u të miqë, të këshokët, familja, të në një program, sartuar? Prap, më ndërëj vlajim. Si fillon? Friends and family? Friends and family. Ok. Vlajt më ndërëj kompani, që kishëm përmësit disa i trejdi, një kompani shumë fuqishme. Edhe një moment vendosë që të bashkohet me mua dhe të kujem së pobërë. Kyqë përnari i kompanijës si thotë që se hige, edhe Arnoldi thotë duhet njësë këtë kompanijën në vlajnë, ose është ide interesante, shofim me vizion, edhe që e i përkojt më takoj mua, bëm një takim, filluam bisedonim, prezentonim idem, e si ishë interesuar që të investantëm. Ishte fakt që a i është marrë më përpara me menagjim jo po të tjeli, po doma është në T&D, që që i din të pak e shumë se kush janë nevoja të kësaj fushë, dhe pas disa bisedimesh, a i vendosi që të investoj, ti ishte angel investor i parë të kompanija. Aty filloj praktikisht gjithë gjë. Që kur morë investimi, morë më zyrën tonë të parë të vogëj, këllon të zhvillonim atë MVP-në e parë, të ndjenim një produkt fillestar, patëm shansë që edhe kërë nëzorëm produktin fillestar, ishte koha e durë shansë në të njëtën kohë, në erdi një hotel nga Amerika, që shkarpon aplikacionin tonë, dhe fillon të kërdori. Ne kishëm një version shumë bazik, se ishte një MVP praktikisht, edhe aji hotel e ndihmuar shumë, me feedbacku që nga ka dhënë, dhe ne vazhdimisht kemi shtuar feature-za. Nuk dhe të prejtë se shtatë kesh një produkt 100% gati, jasë njerë nuk është produkt 100% gati, po të bëtë nëzirë është diçka që ti duhet të fëllimisht, atë bazikën pare të idesë që ke, dhe do marrë feedback atjerë, dhe nuk shumë në zhvillosh një produkt që realisht i duhet
personally to the Ecuador? Gjeni biset me Tritonin që parë, da i ka një start-up edhe po e ka shtyrë tre e ka në qimit, dhe ja vërsh. Diri nani? A dhe dhe se përsa të kemë shumë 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 shumë. Ne, edhe sot e të dhe i kemi qënë beta phase. Ta një e quaj vetëm të dalë nga beta phase dhe ta një synojmë të marrë një komplet tregu. Po dhe i da një në beta phase kemi qënë. Kemi qënë nga në hotele që i mërë një feedback, zhvillonim, mësoni nga gabimet, zhvillonim prapë. Ka qenë fazë eksperimentimi dhe zhvillimi gjithë kjo kohë. Aktualisht ishin pagues këto vit, apo jeni në tona fazë? Jo. Dhe tona është for free, apo? Jo. Tani jo, dhe si funksionoj? Dhe që në fillim, që të gjithë kjo hoteli ka përshdëmër pejnë pasesë, në pejnë dhe tonin tonë. Pra, ti praktikisht e di pak se si funksionon, po mënyra se si sot më ngri funksionon është që përveç platformës që ne japim hoteleve, ne japim edhe një terminal banke ku ato përqësojnë pagesat nëpërmjet nesh. Pra ne jemi, si thua, edhe banka e hotelit. Dhe ky hotel nga Arizona, që në fillim filloi të përqësonte pagesat nesh. Pra ishte një paying customers. Ishte customer number one, ishte paid customer, dhe ishte loyal customer, ishte early adopter. Që në fillim e kemi pasur të, që jo mos prit, në, po nëzire produktin në nesh. Edhe fillot marrë early adapters. Përndirë. Jo, po, këtu duke ndarë përvojët me si përmajës që tërë, me shumë të mësërë të edukojnë. Jo, pa ne kemi arë. Duhet të prejtë një pikë që është shumë rëndësishme. Ju arritë, ose që të është shpilluat, testuar, shpilluat, testuar. Për stafin, njerëzit që punojnë aty për ndalej, që të shumë, ose për bashkësëdhën me kolegë, që kemi shumë përsirësi për të gjithur njerës, që t'jenë që të rinjë, për ndërgo të kende experience, që t'jenë të pojdoj me teknologjit më të fundit dhe të pojdoj për produkte që të dojqoj lokalit. Si arin t'i identifikosh, si t'i arin t'i identifikosh njerës të parë vleshën dhe si arin t'a research staffing, nuk e rrët një dhe cilësi e dhe ta. Të është pisa në mështirë, recruiting, është gjemë me vështirë që ne kemi bërë dhe i dhe një, produkti ishte gjemë në tjeshtë, kemi gabuar disa herë, dhe kemi mësuar edhe nga gabimet, pra ka pas, ne kemi një regull që duham ta kemi, dhe kemi një kulturë që duham vendosë në kompanjën tonë. Dhe kur rekrutim njerëz, duham që të ketë parimet që ne kemi, përveç anës zgjeve që sigurisht që do të ketë, po do të ketë edhe parimet që ne kemi, do të besoj të misioni kompanisë, do të besoj të produkti jonë të kompania, dhe do të ketë vera që ne mbarë si kompani. Dhe kjo është e vështirë. Ne kemi arritur të kryojmë një proces interviste, ku pjesa pare intervistës është pjesa teknike, ku a kualifikohet e i a ka si dhe dure për qëmë pjesa ekipit tonë. Kjo është e vështirë, sepse ne kemi pjesa shumë forta. Dhe pjesa dytë pasaj është pjesa psikologjike do thoja që shumë ma bën fit në llojin e punës që në llojin e ambientit që ne duam të krijojmë. Mark Zuckerberg thot një analogji shumë bukur që më pëlqen, që kur unë intervistoj njerëz për të punësuar, shoh a do punojë unë për ato nëse situata do ishin të ishte nga ana tjetër të avanisë. Exact. Dhe jemi përpjekur që këto njerës si fitim në kompani, njerës që në situatat të ndryshme mund të doja të punoja poshtë atyre. Dhe vetëm kështu kemi pasur të kemi bërë gabime, një diskutohet, po kur bërë gabime është rëndësishme që kur ta kuptosh që ai nuk është personi dur dhe të reagosh shpejt, sepse nëse nuk reagon shpejt, ai përhap një kulturë, një frymë komplet tjetër nga ajo që ti do të vendosësh kompanie dhe bëhet problematike edhe me pjesarët e tjerë të stafit. Dhe kjo ka qenë nga gabimet që ne kemi bërë që për personat të tillë në fillime nuk kemi reaguar shpejt sa duhet. Po tani jemi munduar që të identifikojmë më shpejt këto lloj personave. Ka një speed gjithatë kjo pjesë e rekrutimit, por aftësi teknike që ne mund të gjejmë dhe se thonë që s'ka tregu njerëz në shkolla nuk i mëson. Është vështirë dhe kjo pjesë. Jo të gjithë kanë kualifikimet e duhura, por ne nuk marrim për eksperiencën, po marrim për potencialin. Nuk shohim se sa vite eksperiencë ke, apo se sa gjuhë programimi ke, po shohim se çfarë potenciali ke ti dhe sa shpejt mund të mësosh këtë gjuhë programimi. E kjo deri tani nga ka funksionuar. Je marr njerëz potencial që mund të mësonin shumë shpejt,
kanë ardhur te ekipi jon dhe kanë mësuar shumë shpejt dhe tani janë pjesë kore e ekipit ton. Aktualisht sa persona kemi punosur? Total jemi 32 persona, 27 janë në Tiranë, 3 janë në Itali dhe 2 janë në Amerikë. Pra aktualisht jemi në 3 shtete. Po. Ne kalon që pa përbunë në pjesën e plug and play, unë e përbunë në të një përprezentatorat. Si ka qenë përvoja aty në një akcelerator të tillë dhe sa e ka ndihmuar për të skuqur në tregun amerikan? Me plug and play, ka qenë një seri interesante, se ne nuk përsa aplikuam për qenë pjesë e plug and play. Unë kam pasigur në San Francisco për një bootcamp që bërë dhe Drake University, ishte një program me 3 muaj që të mësojnë për innovation dhe entrepreneurship, dhe ditën e fundit është demo day. Në Demo Day prezenton para mbi 100 investitorëve të Silicon Valley dhe atyre asisin që ishën disa përfaqësues të Plug and Play. Aty i pëlqeu shumë prezentimi im, edhe më ftuan që të shkoj edhe te zyrat e tyre dhe të prezantoj apo prapë soft model. Aty takova me managing partner të Plug and Play dhe pasi i prezantum idenë soft modelit, ata që qenë shumë dhe me morën në një pjesë të akseleratorit. Sigurisht një akcelerator të ndihmon në shumë mënyra, jo në mënyrë të drejtë për drejtë, por duke të referuar me personat e tuaj, mentorin e tuaj, apo një partner strategjik. Ne deri tash na kanë ndihmuar se na kanë prezantuar me profesorë nga Cornell University, që është universiteti më i famshëm në industrinë e hospitalitetit në botë. Na kanë ndihmuar me na kanë prezantuar me investitorë të tjerë potencial që në më fakt e këse dhjo këndrej me rrëndë të tjere të investime, pra Plug and Play është një qëndër ku ti mund të rrejtë vlerë me energjetin që ato kanë. Në Plug and Play mund të marrë pjesë, mund të marrë shumë nga lumi atyre është Dropbox, është PayPal, Google i ka pasurat e para atyre. O është të tretit në imbatë në botë? Është i pari në imbatë në botë si size, ama që të tretit në vlerë investime është në vlerë investime. Zyret në Amerikë, në New York e kimi? Po, zyret në New York e kimi apë së fundin. Êshtë një zyre e vogërës, start-up jemi, por ne donim të ishim në San Francisco, po vendosë në kasa të ishim në New York, se të shonë si vëndin në strategjik për kompanin të amë. Qëfar roli do kënë zyret në New York, si qëfar roli do kënë Amerikani? Të dyja zyret, si në New York, si në Itali, dhe jenë kërësisht të fokusuar dhe shqite. Zyra në New York është hapur sepse ne shohim si vend shumë strategjik New Yorkun, qoftë në industrinë e hotelierisë që ka shumë të zhvilluar, qoftë në industrinë e fintech-ut që ka shumë të zhvilluar. Është edhe San Francisco, po San Francisco është më shumë për AI apo fushat të tjera të teknologjisë, kurse fintech-u dhe travel tech-u i zhvillim më parë në New York. Ndaj dhe ne vendosim të hapim zyrën tonë të parë në New York. Edhe hotelet që janë rrët New Yorkut janë hotelet që janë në të pyrë drejt gjerave të reja, drejt inovacionit, se konkurenca që rrësët në shumë e ljarë. New York është në gjungër që duhet në bjetorë dhe mund në bjetorë vetëm duke u adaptuar shpejt me të rrët e reja që rrëzizën. Ju aktualisht në qëfar, ose qëfar milestone i keni arritur në esot mogur? Dhe cilë është milestone i ardhë shumë, se nësën kush aktualisht kompania? Jeni zhvilluar produktin, jeni në zhvillim treku, po kërkoni në gjithë. Zjeroni tregun e do? Ko, soft modelit, si që thash në më parë, ka qenë një beta phase. Ne kemi disa klientë, fatëmërsisht nga vinë vazhdimisht klientë e ri që registrohen në duke nga gjithë online. Kemi mësuar nga ato, kemi zhvilluar dhe kemi arritur të bëjmë platformën shumë të mirë dhe shumë më të nevojshme për klientët tamë. Ta një e një fasë që po dalim nga beta phase dhe duhet të shkojmë një high growth. Kemi pasur një nga me sonet tona më të fundit, ka qenë marja e një nga hotelierit në të famë shumë bot, ta bëjmë pjesë ekipi tonë, që të shenë të një meteori. Do që një kytje. Sa të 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 si të janë vizhë në ta marrë shëtë. Po më të më të fërtë. Do të dalë edhe da, jo. Kjo është një me sonë gjigant. Kjo është një gjigant të hoteleve që njetë në tërë botën, pjesë ekipit tënë dhe është milestone shumë i madhë. Aji, kur pa produktin tënë, beson të produkti jonë, beson të ekipi jonë, beson të ajo që ne bëjmë, dhe ndaj është bërë edhe pjesë e kompanisonë, ati i vinë oferta gjithë ditë për të partnerizuar me kompanitia dhe i refuzonë. Dhe të thotë,
nu că nici așa în parte Juve, dar nu știu, ce vendosa direct bën, po besoj realisht e kjo të dhut. Për të përgjur pyte se si e morën Anthony në ekip, unë po intervistoja ca njerëz në New York për t'i marrë në punë për sales. Një nga këto ishte aji që bëndë diferencën e gjithë tje, që më përqevë më shumë dhe gjithë, edhe i tha që nëse do të afektosh vendin e punës, do të nësirë këtë në kompani. Edhe aji hustling, si që janë në New York, janë fighters, arrit në gjithë kontaktet e Anthony dhe arrit në jo një takim e Anthony. Next thing you know, si e lëmë. A e të përra dhe bonus? A e të përra dhe bonus në takumente, kam të shumë mëtjen dhe të një sotë është pjesë e ekipit tonë. Shumë. Është fakt, për Anthony më ka të përgjur shumë personë, se më personisht nuk është e kisha një orë, por u funda e ka vigoa më bonë, por shumë personë që janë të angazhuar, ose dhe jo, të fushën e industrisë, në industrinë e hospitalit e turizmë, por është përmullër e me ti kanë një të shokuar, ma dhe tje, po ka shkipar në Facebook dhe fotot e ministri. Po, po. Që thoshte që nuk jemi në New York, jemi në Tiran. Në Tiran. E kini këtë njërë. E njërë dhe par ishte, ishte. Iku tje. E të njërë dhe se ne ikim, ne shkuam të një expo në Itali, që është eksperiment madhe në gjithë Italinë, në mosën në gjithë Europën, për fushën e anterisë. Ati kishim një stand në tonë, dhe ajo ishte përndarja zyrtarisht nga beta phase e softmobile. Dhe e të njerët dhe tje, që qëndrojnë me neve për të ndimuar për shqipje, dhe pasaj bëm edhe një gjimë të Tiranë, ta konte ekipin, që konte zyre, ku e impresionua shumë edhe nga Tirana dhe nga Shqipia në tërsi, dhe nga 20 shtete që kam vizituar vitet e fundit, Shqipia ka që më ka shokuar më shumë dhe gjitha për mirë, sepse nuk e dinte se që të flisë, dhe i përqeri shumë dhe të këse të prapë. A mi ti është vështirë të të kapësh në një vëndë, ose pak në e pasere kemi pojtë në ajmë, kur të sutojmë të start-up grant dhe të edhe kemi caktuar datën për të mes një penjime që e kishte, pra dhe dikur dhe ishë në Itali, pasaj të lëvizim në tjetër. Ti lëviz shumë pas i meresh me të pjesën e zhvillimit nëse e biznesit, primit kontakte, nërko drejton dhe kompani. Qitë shumë persona e këmë të amësime të kanë kompani dhe nuk e shumë një ashtë letë që këtë ti e dorsh duke e lëvizu, duke të ku klientë dhe qdo që të për e në rejmë. Cile është qelësi i kësaj formule që dërda që ka funksionuar me sukses, si arim të lëvizës të punosh, duke shkruar të rinë dhe kodhe puna që dhimi të funksionuar si shkruar, telekom, dhe kodhe, që farë forma shke që e për një të qimë? Pa për si njerëzit e durë, duhet të keshë njerëzit e durë, por nuk mi asonë dhe të keshë njerëzit e durë. Unë kam fatën që kam arnull në Nordax, si shtashtë dhe më përpare, dhe kur nuk jam unë arnull të i ka gjithë barën e në zyres, bashkë me vlajnë, edhe vlajnë më dimon shpesh për punë të tjerë në gjerjarë kur unë nuk jam në Tiran. Kemi vendosu të ca praktika në zyrë, metodologi pune të reja, sepse kemi qaduar pak më përpare në menagjimin e statit, po normalisht edhe ne në të arë duke mësuar se unë më përpare s'ka punuar në një kompani të madhe që ta dija se si të pozicionosh statin në moment që të funksion scale. Për momentin kemi filluar të vendosin e metodologjin e agile-it për se si funksionon stati jonë, pra 18 ingjinerë që i kemi në Tirani, kemi ndarë në 3 ekipe dhe të 3 ekipe gjdo 2 javë të dhe një sprint të ri, ku u kanë si cili taset e veda dhe gjdo 2 javë platforma updatohet në funksionalitet të reja me features të reja. Dhe kjo është një mënyrë se si edhe ato vetë e accountable. Dhe mos ta neglizhojmë punën, por punojnë se se kanë deadline e gjdo 2 javë që pëtë të delivery. Pra, e kjo në esaj metodologizme, kush e kënë konstruktuar, apo si kemi vëndë në punë praktikës, është të rejtë, në sensin edhe komarim dhaja, po telefoni, apo pa përbëndimë nëse. Jo për të bërë reklam, po t'eshtë mos t'i njëllet atë tjerë, janë nuk e përkikur ta implementojmë të, dhe është të rejtë për ata, si? është të rejtë, ne kemi shansë që imi start-up, dhe kërë e start-up që nuk e legacy practices in place, pra shumë e tjeshtë për ti të ndryshosh menagjimin e kompanijës të ndë, kërë jemi staff shumë i bëgjë, sisa kërë jemi staff shumë i masë, kërë jemi kompanijë shumë e madhe, me organigrama in place, dhe më thënë si që është Vodafone. Me që në latit e Vodafone, me Vodafone kemi bërë një bashkëpunim, edhe ato
donin të ndosin me të lëvizhin e qajet dhe të kompanija tyre. Edhe neve përkoj në të një kohë që po ndryshon një menedjit e kompanijës tonë edhe bashkë me Vodafone bëmi një co-training session në qajet se si të rrisim eficiencën e punës në kompanijë përkatëse. Vodafone ka pak më të vështirë, sigurisht, sepse si shtash është një kompanijë shumë e madhe, po që dato kanë arritur ta vendosin në Agile në ekipet të vogla dhe deri tani po ka sukses. Është një praktikë që mundi asiguroja kujdo që ka një kompani që ta vendosi sepse realisht rrit eficiencën e punës. Rrit eficiencën dhe gjatë gjithë kohës ti e pasuron produktin tënd me funksionalitet të reja dhe mëson shumë shpejt sepse që të bësh të punosh në Agile do të jesh në kontakt të ditë për ditëshëm me klientët. Klientët. Po, së më përgjitje të fjesë, kush ju orientojë, së kush ju konsultojë? Po, ishë... Në nëshë kam përstimit ka nevoj për trening, edhe nevoj për pijinë të implementojë në njëra trening në kompanija, po një njërë si platë, po është vështirë? Është vështirë, po ka gogja praktika online që të mësojnë se si... E gjitha, në teorikisht mund të mësojnë, e ke gjithë informacionin e nevojshën që të mësojnë vetë. Ama është rëndësishme që ta praktikosh. Dhe vjen në bëhesh më i aftë duke praktikuar sa më shpejt. Më thon ti që ndrosh strikt atyre rregullave të Agile-it, të kthen shpejtim, fillim është pak e vështirë se duhet bërë deri në stand-up meetings, që në fillim ti duhet pak si ndonjëherë të kthesh monotoni, deri sa ty të kthesh si shpejti dhe pastaj fillon një realizim i vlerën realisht aty deri në stand-up meetings sepse në vend të flisni për gjëra të përgjithshme, fillon të flisni më shumë konkretisht për probleme ku ka ngjitur puna. Dhe gjithashtu është praktik, asgjë më tepër. Edhe nga Vodafone që na erdhën disa trajner, edhe ato ishin trajnuar nga disa trajner të tjerë nga Vodafone i madh, edhe po prapë ato i këtej tanë, është praktik, çdo gjë vjen në praktikë. Si në çdo kusht tjetër. Metodologjia është atë që ti duhet të veprosh shpejt dhe ta praktikosh. Eksakt. Nuk duhet të njësëmën në që pjesë në energjin, duhet të kërëm që këtë pjesë si për marës e talpi, jo drejtu se kompanisë vetëm. Në gjithë në këtë rukëtim, që këtë rukëtim besoj ka njësur, ka pak vite, po mërëve që të shkoj shumë njërë, cilët mendojnë si janë aftësit kërësore që e bërë një person që do të bëjt i shkat, e këtë një si për marës sukses shumë, parë duhet kesh? Si fëmi dhe të kesh këmgullje. Dhe të kesh këmgullje, sepse po nuk këmgullje, nuk dhe arish dhe të gjë. Dhe të këmgullësh për idejnë që ke, dhe të këmgullësh për klientin, për ta kapur si klient, këmgullje është ajo që e qonë për pare kompanjën. Përveç këmgulljes, është një faktor gjëra që indikojnë. Do veqoj ato edhe drurimin, dhe t'eshtë dhe i duruar, dhe dishtë që kompanija të gjithë një ndratë nga aja, po e dim që të shkosh nga aja të bëja, që të shkosh nga aja të zëja, dhe të kalur gjithë dhe të tjera më parë. Dhe dhe t'eshtë dhe atë durimin që gjëre dhe vim me kohën. Dhe durim, dhe të këngullje, dhe pasion një gjitha. Dhe ka rase që bëjt aqe mështirë, se që po mos t'eshtë atë pasionin se për qatë i e njëse të gjithë që po bën, dhe i rritërë. Është me tjeshtë i gjithë një punë stavër, se sa të mërësh me një supermarket. Në që jemi të pasioni, kujtonë një moment entuziasmus, apo emocionus, që ka dhënë këtë tim, kush ka që ose mund të ka, që ose dhe e këtë e kokën dhe të shqipë që kush ka që moment që ka të mëllë, I did it, ose është moment që më bushesh edhe ndihesh mirë që ka rritë për të të shka që për cilin të pas pasion, që ose do në të kujtonë. Momentet të tila ka shëllit. Momentin bukur është në moment kur shef 27 njerës në zyrë që punojnë për një ide, për një qëllim, për një produkt. Momentin bukur është momenti kur ne morëm një investim, kur morëm investim e dytë, sepse ajet është një vot konfidencë tjere që ne marëm për ide tonë, që të bëhet akon të bëhet realitet. E këmë pas të vështirë për një investim, apo ka ajet për zëgjët? Nuk do thoja shumë të vështirë, pasi ishin të përgatitur për atë gjë. Ne investimin e parë në propozoj Plug and Play,
Dhe duhet një fisik kartë për të marrë investimin tjetër që morën pasaj që tashmë e gjinit. Moment tjetër në bukur do të thoja marrja e internet në ekipin tonë. Kur nuk e mendoja që dhe mërë një kaq shpejt në ekip një personaj si punaj të rendu. Në internet një këtu e para 5 vitesh si personaj, që pas të mendoja se do futet një njerë në industrinë hoteleve, dhe e kam pas si qëllim që një ditë do e merrim në kompanjë, po që do e merrim kaq shpejt, këtë nuk e prisja asnjëherë. Dhe kjo ishte një nga momentet më të bukura për mua. Po, në jetën ku mendoni se do shkoni? Që ose tani keni fazën e përpara në ndër ku? Dhe ku do t'ju çojë ky bashkëpunim? Shiko, unë mendoj se Anthony është Cristiano Ronaldo i hoteleve. Po para 5 vitesh? Jo, tash. Anthony është një person që duke asociuar emrin e vet në kompaninë tonë i krijon besim të ego. Sepse ne kemi mënyra e biznesit tonë është pak më komplekse se biznesi se një B2C. Në B2C ti mund të bësh gabime sa të duash, dhe konsumatori nuk është intereson shumë konsumatori tjerë. Kurse në B2B, klienti jodë është biznesi. Duhë qënë se klienti jodë në biznesi, dhe i ka besuar për gjithë biznesin e vetë, me në gjodhën ka thronë të dhe, gabimin është i pak të rrushë. Dhe për një kompani të vogër, që marë që një hotel i madhë, i besu gjithë biznesin e vetë, është shumë e vështirë që të ta besoja dhe gjithë. Dhe duke pas një emër si e të një në ekip, e rritë atë besim që hotelet apo bizneset e tjere të besim biznesin e tyre dhe kompanija jote. Për kjo është besoj unë hapa kërësore e bashkëpunimit me Anthony. Përveç tjere është unë që ajdo në ndoj me marketingu, me rritë me vetë hoteleve që kanë gjithë botën, që soft mobili dhe me konsulensin e ti që ne bëjmë soft mobilin, softwarein më të mirë në botë për menedjimin hotelit. Burë është në ka? Asë njëherë nuk mund të thuar që është arritur, se të gjithë mund të gjithosh. Nuk mund të thuar që sot ka thronë është 100%. Në gjithë mund do këtë zhvillime, gjithë mund do këtë gjyre të reja, se të regu në ndryshon, është dinamik, dhe se zbën gjithë kohë do gjyre të reja. Në fakt, këtë sektori, si qdo sektor tjede, në është duke ndryshuar teknologjia që fundet mes në redet për një biznes ndryshme, duke pas parasysh industrie hospitality, apo një kritis mund e shumëshim dhe turizmi, besoj për të vide është duke nëshuar, njerës i të ashtimu po përdojnë në vetëm hotelet për të akomoduar, për jetë duke përdojnë në platformat e reja që jam një disë si Airbnb apo kompetitor tjerë. Si kini planifikuar që për shtatën këtë ndryshime, pasi që stani janë hotelet, më mund ndryshoj prapë kjo më njërës e si njerës i të dorim për pak hotelet më shumë në shtëpia, si do adaptohen? Gjithmonë, kur do një Airbnb në të dhim, gjithë fitonin si kur e erë të fundi i hoteleve. Pikërisht. Po, kjo së shfarë e vëtet. Hotelet janë në gjithmonë në rritje. Vedu në New York, për shumë, para 3 vitesh, kanë 180.000 doma në gjithë New York, sot në 120.000 doma. Pra, këtë të regon që ka një trend në rritje i gjithë kohës. Airbnb-a nuk është asë gjithë tjetër, veç të një booking site, asë një më tepër. Si Airbnb, është edhe booking.com, është edhe Expedia. Ato për cilën nga të luftojnë është tjesht për rezervimit ka rinë nga Airbnb-a dhe nga Booking nga për Expedia. Por po të shosh, edhe Airbnb po të fillon vendosi hotelje në platformën e vetë. Pra edhe Airbnb po të dërzohet në economy of sharing. Por shikon që hotelje nuk është se dërzhupet, por është atë përqendruar dhe gjithmonë në shumë rritët. Sepse hotelje është një investim shumë i madhë që bëhet nga aji që zotron atë hotelje. Të ofron të shumë shërbime që një B&B nuk mund të dhja për dhe të kurë. Se ka i shumë facilit dhe sa i shumë servisa të i bërta, sa që një B&B e bogër nuk mund të ofrojë. Të dhe, hoteli me Airbnb në kanë edhe tregje pak të ndryshme. Në hotel të shumë kur jetë për business, apo kur jetë për vacations. Përse nuk do të shkosh për vacations edhe të regulosh krevatin, apo të pasrosh në donën. Dhe do t'i edo që ti kesh gati ato, edo atë shërbim të kesh gati. Kurse Airbnb-a ka më shumë si target grupa të që janë travelers, që është një tjetër kategori, është një tjetër target grupë komplet dhe kategori njerëzish që shkojnë e Airbnb. E hoteli është aty përqendruar, është në rritje, Airbnb-a është shumë mirë, është një alternativ tjetër,
Nesse time com o Dracula, a coxa está vendo um perdão da questão do top melhor jogador do Mata Verde. Correto, tudo está assim, um prestado. E ele porque tive prestado em Está só uma chuva flexível. Se per meu BNB, se per meu hotel, dá para hotel, dá para chain hotel, jogo custo contra o perdedor da formação. Se não tem uma dúvida de indústria, e bem com size de indústria da hotel, a BNB. Tem que a ICT Awards por Team Orange New, mobilidade de vida, ti é da minha jovem, mesmo que eu perdi o hotel em Chipre, përdorim platformës do jetë faljas. Pyetja e parë, sa hoteli në përgjigje? Edhe si e shihni adaptimin e bizneset hotelerisë dhe turizmi në Shqipëri me teknologji? Ne e në qonë që ndë jetë një faljas për në gjithë Shqipërin, po jo shumë hoteli në përgjigje. Të sem të drejtën, dhe besoj, kjo vjen për shqesën në përgjigje faljas. Se kërë në përgjigje faljas, duke të sikur për shverëson pak dhe punë që t'i ke përë. Mendoj se duhet të ndryshën pak të gjithë, duhet të japën që t'i paguajnë, dhe të po paguajnë në versin më shumë atë që marë, një atë një verën më shumë. Unë mendoj se Shqipëria është në treg atraktiv edhe për ne, edhe për soft mode. Janë shumë hotele në Shqipëri që humbin para çdo ditë sepse nuk e nxjerrin inventarin e vet në mjaftueshëm kanale. Dhe kjo është gabim. Hoteli është shumë ndryshe nga biznesi i restorantit apo supermarketit, sepse inventari ty skadon çdo ditë. Një dhomë që ti nuk e shet sot, nuk e shet dot më kurrë në jetën tënde. Nëse ti inventari i ri, është para 100 shishe kanaçe pa kola, qesë është 20, 80 i hedhësh në tjera, të marrë 100 të tjera njësër. Kështë për nuk në mësove, për nuk pa dhe teknologjinë e duhur, dhe të mësosh të bërgjë revenue management, apo shumë tullset të tjera që një hotel duhet të përdori, kumbet para që do ditë. Dhe unë mendoj se kjo është një potencial që ne kemi, sepse ja ofrojmë këto tullës gjithë dojë hoteli, dhe me ndoj se vetëm do përfitoni dhe do rrisin kamerat e veda duke përdojnë në platformë si nga. A beson që po vinde njerës dhe nuk ka nevoj për edukim, se kam përshkime tu mundon një vetëm për qasën dhe teknologisë, pasi gjithë thamë po duan të rrëtore, por mundon edukim? E të gjithë mundon, është vërtet, por ka early adapters, gjithmonë ka një zëngjirë se si është një gjërë. Në janë early adapters, pasaj është mass market, pasaj është ato që thamë nuk kemi rrugë tjetër, duhet të bëjmë të gjërë. Unë shohë që ta një që nga njësër hoteli që të bëjmë praktika se që bënë në New York apo në vëndë tjera në shvilluara për strategjinë e tyre të çmimeve, për strategjinë e tyre të distribucionit të domave. Dhe këto janë ato early adapters. Pasi kjo të kthehet në shkyllë, pasi të tjerë të shohin që duke përdojnë këto praktika, atë do rrisin të ardhërat e veda, sepse një hotel me 50 doma, 50 doma do këtë. Si sot, si pas 50 vjetë, dhe do të kryim strategji, se si kryrë 50 doma e të nëzirë maksimum. Fitoj shumë kur ka demand, dhe fitoj pak kur demand ashe u njët, për do të fitoj gjithë kohës. Kështë mund me dojë se jemi në atë fazën e early adapters, por shumë shpejt të kalim në mass market. Është zhvillimi i tregut, nuk ka ku shkëtje edhe, duhet trening. Edhe orientimi e ekonomisë të rekturizmi, besë është vlerë që duhet ndjekur, pasi ekonomia si shteti do të jesë në pësaj turizmë Shqipërë. Exakt, unë turizmë në shosë si një nga pikat më të forta të Shqipërisë. Edhe njerë si Anthony që vinë në Shqipëri, është mirë të japin eksperiencën e tyre, që marrën, vetë një Anthony që kam bitë 30 vjetë që me në qëpët një hotelet dhe rezervë në gjithë fjallat ti, eksperienca ti, dhe ndimon të nështot peli në Shqipëri, që të shikon dhe një perspektiv tjender se si ato e me në gjithë punë e dhe. Ne, së bashku, së qëtan, kemi qënë shpesh të i oktu, është e a parë që i këtu, po kemi qënë bashkë duke e për networking, duke e folë duke ndirë speaker e tjerë. Edhe kemi folër që të mundë për pjesën e ti shpirë për cipër marës dhe të rinë, në shparë më ndonë, shumë beda nuk e marë inisiativën, e që mund një pyte, a ka potencial që si të rinë të shqiptarë të temi si për marrë sukcesi? A, sigur që ka se, një akojkime shëllën, por qëfar i mundon dhe qëfar mund të bëhet më njërë në të rejtim? Qëfar mund ti
inspiruar më shumë drejt që të shty drejt veprimit dhe të jesh vetes. Si mendon? Unë mendoj si përmarrës ne kemi një avantazh. Ne vim nga një tjetër vim nga diktatura dhe jemi mësuar në ndryshe. Për peshen se ne jemi një vënd i ri demokratik, uria jonë është me madhe se që nuk jetë uria e një personi që jeton në një vënd të zhvilluar si Amerika apo Gjermania. Kështu që unë besoj se ne kemi më shumë si përmarrë se që nuk kemi vëndet e zhvilluar. Jemi një vënd i vogël, ama kemi një unit madhe. Ajo që besoj që i mundon është thjesht shëmbuj suksesi. Sa më shumë shëmbuj suksesi të ketë, aq më shumë të tjerë dhe inspiron që të marrë iniciativa për veten e tyre dhe thonë që po mund të bësh edhe nga Shqipëria, në Shqipëri e vogël mund dalin si përmarrje qoftë të mira kombëtare, qoftë të mira ndërkombëtare, sepse tregu tashmë është bërë global. Ne jemi në Shqipëri dhe bëjmë biznes në Amerikë, siç është mirë amerikan dhe bëjmë biznes në Shqipëri, por nuk ka më kufi tregu, unë besoj se thjesht do të ketë pak më shumë shëmbuj dhe mentor. Edhe mentorët është një pjesë që mungon në Shqipëri. Mungon më dashur vetë, të mësoj gjërat vetë, të eksperimentoj vetë, të dështoj vetë, nëse nuk kam një figurë mentori këtu që të më thotë mos e bëj këtë sepse është gabim, dikush që e ka kaluar më përpara atë që unë po kaloj tani. Po të kishe pasur një mentor, beson se do ishte akseleruar rrugtimin? Jam i sigurt që po. Jam i sigurt që po. Do të kishim më ndihmuar shumë gabimet që kemi bërë gjatë këtij deri. Kjo është roli i një mentori, është të të drejtoj ty që atë gabim që i ka bërë, mos ta përsërisësh. Ta shkurton rrugën të paktën me 20% të mendoja. Pyetja e radhës ishte për motivimin, po unë besoj duke si motivatorin, por duke parë pasionin dhe duke shprehur vetë që duke të pasur këmbgulje dhe të pasur pasion me atë që bën, besoj që kjo është të motivon. Çdo ditë a lodhesh? Edhe sa të orë në ditë punon? Lodhesh. Mu më përqen shumë puna që të dhe. E gjithë më pysin në vëllë, jo, se jam vëllë bërë i të. Më përqen shumë puna. Dhe nga bërë i të, ose e pysi shkon punët, shumë njërë. Po me të e këtë, dhe një gjithë kohë si angazhuar me energji, dhe ke gjithë mund, jo t'isht një gjë të gjërë, tre ka të gjërë, tre ka të gjërë, që ke bërë? Për si motor që vazhdojnë. Mu më përqen shumë puna, aq më tepër puna që po bëj tani me Safron, është puna me një punë që nga bërë deri sot në time. Viti i parë i Safronit ka qenë mund me Arnoldin nga mëngjesi deri në darkë, nga hëna deri në të hënë, nuk ka pas asnjë ditë pushim. Kështu që unë nuk më trëmb puna, nuk më lodh puna, thjesht punoj se më përqen të punoj, më përqen puna që jam duke bërë tash. Edhe kjo më jep energji. Nuk e ndjej dot. Po tani e ke uçi balancën. Un familje kam, kam uçi, kam uçi. Pak. Pak e theksoj, po ka raste ku kemi deadline që duhet të kapim, që nuk ka pushim, nuk e di çfarë është puna, nuk e di çfarë është diera, nuk e di ku çfarë ora 6 mbazite si mbyllet puna. Ne ka pas raste plot që ne kemi world nine, ja kemi dhënë gjithnatë në dyrë të kumorë dhe ditën e nesër se si duhet të dushim. Si e bën stafin? 34 orë. Që si motivon stafin, mirë vete. Të thash, bro. Stafi që ne marim, njerëzit që ne kemi marrë që bëjnë fit në kalqën që ne kemi figurë. Në kalqën është kjo. Në Sofmogu, është një vënd që ti nuk punon vetëm për rogën. Është një vënd që ti punon për të ardhmen tënde, sepse të zhvillohesh personalisht, të zhvillohesh profesionalisht, dhe duke zhvilluar kompaninë, të gjithë do mësojmë shumë bashkë. Dhe nëse kompania arrin suksesin që mendohet arrin, të gjithë do fitojmë në fund. Edhe shpërblimi financiar është diçka, po nuk mendoj se është diçka. Derisa unë kam një ekip që ku ka nevojë qëndron gjithë natën në zyrë edhe punon për të arritur ato objektive, kjo të regon që shpërbim financiar nuk është kryesor, apo është ai motivimi, është ai misioni që ka kompania, është ai qëllimi që ne duam çfarë do të ndërtojmë ne. Faleminderit. Që forma e bisedimi është nga e sipër, bisedimi në ty dhe pyetja si e pyetja.
duhet e ka lëtë fjallën në publikun, që ose ka në pytje për tërë, ne kemi në detin mund të akohë për të dispozisën për të rrani. Albi Krajsi, pak më tepë për të gjajdin. Unë e shkova të gjajdin. Të gjajdin, të gjajdin, metodologi. Okej, të gjajdin. Mi afton për ne përdojmë, një nga tullë që ne përdojmë në kompanje, për menaxhimin e taskëve është Jira. Po të kujtë është Atlassian, ke pa fund të informacion se si është metodologia Agile, se si që të shkuar. Agile. Agile. Agile, ok. Në skrike të master të gjithë, sprint e të njësë është në thuar. Sem Nazarian është për bashkëshorë të kësaj Nina Tullu e Shqipara, që ka hoteli që të ndenë. Po. Do doje të të gjenë linjave të thuar. Përseri për të pytin e mikrofonë. Atër, Sem Nazarian është bashkëshorë të Shqiptare Kosovares që ishte ke Mali për këtë ditë, që Nina Tullu. Po. Të dojë që të të lidhja me të në basi? Po, sigurisht. Kam dëgjuar që e ka një 10 hotelesh. Sigurisht. Komisionin e Startup Grad. Komisionin e Bashi për Marsën. Komisionin që joni. Oke, falem derit. Neve shumica e hajri që kemi pasur në vëjtë përnë ka qenë inxinjerë, ka qenë software inxinjerë, që që ka qenë më shumë në industri, por të dhe praktike është për të fitur, për të qenë pjesë e kulturës kompanisë, besoj se vjenë në gjdo sektor të kompanisë, dhe jo vetëm në sektorën e industrisë. Tani për momentin e bëj unë bashkë me Arnoldin, kur arrim dhe 50 veta staf, pasaj është e vështirë që të vazhdoj po prapë në Arnoldin e për atë gjë, po mënyra me e mirë që të rritë stafi në mënyrë të shëndetshme dhe që të ruhet kultura e kompanisë që ke ndërtuar në fillim, atë ekipin kryesor, është që mos marrë është një HR department në mendimin tim, por të vesh stafin tënd të intervistoj personat e tjerë. Pra, ato të shohin nëse duan të punojnë me atë person tjetër në grupin e tyre apo jo. Dhe kjo është një praktik, faktikisht nuk është se e shpjegoj unë, të më ka thënë një shoku im që punon te WhatsAppi dhe te Facebooku, dhe këto ndjekin po këtë praktik. Janë vetë inxhinierët apo persona të sektorëve të ndryshme të kompanisë që intervistojnë të tjerë potencial për qënë pjesë e ekipit dhe shohin edhe a big fit ato në culture-in e kompanisë. A do aji që këj person të jetë në grupin e tyre për të punuar. Kuj që mendoj se është vetë staffja i që vënë hajërin. Ju të flasë në rëmën të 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 metodologjia Agile që përdojmë ne nuk është vetëm për inxhinierë. Unë kam parë plot e kam lexuar më saktë se ç'i kam parë vetë, plot ekipe që përdorin në Agile në design, e përdorin në marketing, në sales, në shumë sektor të ndryshëm kompanisë, përdorin metodologjia Agile sepse Agile nuk është specifike vetëm për inxhinierë, është krijuar nga tech companies si metodologji, por është universale, është për çdo sektor, për çdo kompani, për çdo industri. Nuk e di ju përgjigja. Kuriozitet, a inxinjeri të WhatsApp-i, Aleksandr Bevec? E përshëndetë, përse përshëndetë. Ok, përshëndetë e Albi. Unë fa kisha të pytje, e para është se keni zedur emrin soft mobile, në qëpar kuptimi ka të ju. Dhe e dyta, për të vërë në tregu në ndërkombëtar, pa tjetër që është një sfide madhe dhe ne diqohëm që ju keni rekrutuar sales, por për marketing, për të bërë një marketing në një nivel ndërkombëtar, pa tjetër që sfide madhe.
Për tregun shqiptar besoj që ka goxha oportunitet dhe e njoh pak sektorin për hoteleri. Di që një pjesë e mirë hoteleve nuk kanë as sistem, as database të klientëve të tyre, nuk kanë nisur as email dhe as newsletter të mbajnë marrëdhënie. Por hotelet e mëdha di që përdorin disa platforma që ato Oracle, Opera etj. Po për marketingun ndërkombëtar, çfarë strategji tentoni që do të ndiqni për të krijuar brendin tuaj? Atëherë, për emër. Sofol ka qenë merdi si emërsi dhe para se të kisha ide e software të program, pra nuk është se lindi për këtë produkt. Thjeshtë, ishte një emër i bukur që mua më pëlqeu, që është e kundërta e Microsoftit. Pra që se Microsoft është software i vogël, jemi soft mogul, që mogul do të thotë manjana, do të tajkon do të thotë, dhe jemi software manjana i software e praktikisht. Më përqeu si brand dhe kur merë ideja e soft mogulit, që e kam në ne, më përqeu ki vendosja emrin soft mogul, sepse nuk është një emër që ta limiton kompanjin vetë një industrinë hotelëve. Unë në të ardhmen e shoh kompaninë edhe në vertikale tjera. Hoteli është një vertikal që ne po futemi, një niche market që ne po futemi tani, por ne disa nga produktet që kemi që tani aktualisht, më përdorin në shumë industri të tjera, restorante, bare, dyqane, edhe klinika dentare më të përdorin për procesin pagesa, për të mbajtur orarët e veta, pra kemi një suite produktesh që më përdoret për shumë vertikale tjera biznesesh, dhe jo vetëm për hotelerinë, dhe diçka që i kishte më broad. Dhe ndaj vendosa që jemi soft mobile që kishte dhe vendosa kësaj kompanie. Nësa përsa i përket strategjisë marketingut, hotelet vetë e kanë vështirë që të bëjnë marketing, po flasë për këtë njerë që hotelet sa marketing bëjnë dhe pasaj dhe ndaj të që marketingut me dojnë edhe të bëjnë. Hotelet e vogla e kanë vështirë që të mbajnë një database të dhënash klientëve dhe të targetojnë ato me fushata marketingu. Dhe edhe ne po punojmë për një platformë marketingu brenda platformës soft mobile që ti targetosh segmentet e gjesteve të tu për fushata ndryshme marketingu. Mund të kjo një journey për një segment gjestesh që futet në një fushat automatike kur plotëson 1, 2, 3, 4, 5 kriterë. Kjo që edhe hotelet e vogla dhe e temi që shumë shpejt që të bëjnë marketing mirë tjilë. Përsa i përket marketingut që ne kemi në plan të përdorim, unë besoj se marketing online është një medium që ne dhe përdorim e rëzëpunje shumë dhe dorë të dorë, sepse industria e hotelet është pak klasike dhe i përqen interaction me njerëzit. Një hotelier është një person që ka qef të rastohet nga njerëz, të komunikoj, ku që sa do të përpiqesh online, duhet edhe humanitas, duhet edhe një takim i drejt për drejt me klientin. Unë besoj se lidhjet më të mëdha ne do na vinë nga marketingu online. Ne kemi një avantazh që jemi B2B dhe e dim shumë mirë se kush është klienti jon dhe e dim shumë mirë se kush është decision maker i grupit që ne targetojmë. Dhe fatmirësisht këto platforma si Facebook, apo Google, apo LinkedIn të japin mundësinë që ti të filtrosh dhe targetosh eksaktësisht personin e duhur. Besoj se do kemi sukses, por duhet ta shohim, duhet ta provojmë vetëm. Po kjo është ajo strategji që ne do ndjejmë. Dhe më shumë online, por do jetë edhe offline. Gjithashtu janë edhe një nga mediumet e tjera që të përdorim, janë edhe blogjet e famshme në hotelierit. Kjo është janë portale goxha të mëdhaja që ndiqen nga menaxher hotelesh apo pronar hotelesh nga gjithë bota, edhe do të bëjmë content marketing apo medium të tjera të reklamës. Po, këto është para shumë se dhe gjithë. Një brëma gjithë, një brëma gjithë, një brëma. Urime për produktime një sëtë më gullë, e bashkë një dagurë ka në disa koshë, si të ka gjithë famshme nga Arve e Antonin Shqipëriko. Kemi folë për kam bërë kërkesë për produktin të avullë dhe Arnoldin dhe zyrat të blogu. Arnoldin të tua, po se kemi tjerë Arnoldin. Arnoldin vajnë. Oke, me Arnoldin. Dhe bërë kërkesë për një web për biznesin të fushën turismi, por i hotel në atë kohë. Gjithësësi, të gjova ofertën që kështë po tek isë të sve grande. Dhe jenë përgjith pak hotelë, në përbëj kërkizën për përgjithë nga... Ka marrë për hotelin, tani jo për turizm, sepse
Në atë kohë kisha qenë në qira hotelin edhe restoran. Dhe do të lutesh ata. Ku ke hotelin? Shëngjit, shëngjit. Dali së shfalës, shëngjit. Le të përgjigjet vetë, ti do të kemi komision gjithmonë. Nëse si ti është kërkesa ime direkte. Unë se me flasim. Pasë me me ta. Edhe e hundëm edhe rasin për qenë atit e këthira e rinjit. Që kujtë apo ke qenë super i zërë? Kam qenë shumë i zërë të drejtë. Ok. Suksesa dhe e kjo është e drejtë. Po erdhe në rinjit apo? Jo, se e po. Në lejtë. Po, po. Në albi u një. Pse duhet një hotel të zgjedhi sot mogur dhe jo konkurent? Po, është sot mogur. Se duhet një hotel të zgjedhi sot mogurin dhe jo një konkurent tjetër? Cile është pika jo e nga forë? Janë, si sa arsye se pse duhet zgjedhur sot mogurin kundrejt konkurentëve të tanë. E para është modeli biznesi që ne kemi. Flas vetëm për hotelet në Amerikë. Nëse për softuerit e tjerë ti duhet paguash një upfront fee, një subscription fee, apo një installation cost, apo training cost, jesh një sërë pagesa që duhet bërsh dhe nuk janë vogle, janë gjatë të ndaja, me ne nuk e kemë. Duke qenë se ne jemi dhe një payment gateway në Amerikë, në software një jasëm e tyre të përdorin pa një pagesë ekstra, dhe ne një marim përqinjën e transekcion, si që mërë banka. Ashtë një pagesë që i gjaj ka, nuk e jetë në bankës, në jetë në edhe. Kjo është avantajnë kërësorë, kurse shumë, shumë para. E dyta është user interface-in që ne kemi. Ne kemi, pa frikë mund të thëmë, platformën me user interface-in më thjesht nga gjdo produkt tjetër. Kër e shef fillimisht sot mobile, të pojë kësë tjetë gjithë funksionitetës është shumë thjeshtë. Ama kër e përdorë, të të ndelin funksionitetë në mërmeni që të duhen dhe jo të kesh gjithë kohës atje vizika edhe për nuk të duhen, kupton se sa funksionitetet dhe sa features ka dhe sa i nevojshme është sot mobile. E treta, është që është një platformë gjithë përfshirëse. Nuk përse jemi thjesht një property management system, apo nuk përse jemi thjesht një channel manager, e jemi një suite produktesh që nga aja të zhëja që ndodhë brenda një hoteli, jemi në gjonë vetëm në përmjet nesh dhe nuk duhet kesh një apo dy apo tre produkte tjera dhe pasaj gjithë mënyra se si të ndërgjit dhe shkomi njëra tjera. Të janë tre arsjet kërësore. Një gjë tjetër avantazh që dashtoj e unë, në qëse kompani tje që janë shumë të vëllë në market, janë si elefant, ju e një shumë e fleksibil për të përshtatë. Shumë e vërtet. Dhe e vëllën kjo, po ne ofrem dhe shërbim shumë të mirë. Supporti jonë është ime një hershëm, është me chat, me telefon, me e-mail, përgjigjemi në kohë reale dhe është pa pages. Kompani dhe tjera të chargjojnë dhe për supportin. Po vërë bërë një scale? Kjo është një nga gjërat që ne duhet të luajmë, sepse po të pyesësh çdo hotelier, qoftë fjerë në rinini, qoftë kudo që unë kam pyetur, programi është ok, por shërbimi i çdo kompanie tjetër është standard. Dhe ne duke ofruar shërbim të mirë, do fitojmë në treg. Edhe një pyetje pas kërkesës tjetër. Përshëndetje, pyetja ime është si përmbrojmë ideën e soft mobile, i kuptimin që nëse një nga gjigantët e teknologjisë bie në gjurmë të tuaja dhe ka potencialin dhe resurset që të arrish shumë më shpejt këto që keni për ju dhe ta implementoj dhe marketoj botërisht, si përmbrojmë pikërisht nga platformën tuaj? Unë nuk besoj se ka një mënyrë se si të mbrosh platformën, sepse nëse ti mund të patentosh një mënyrë se si zhvillohet kjo gjë, ka 10 mënyra tjera që të arrijë të një rezultat duke u ndërtuar në mënyrë tjetër. Kjo nuk besoj se mund ta patentosh. I vetmi avantazh që ne kemi në treg është jemi kaq të vegjël dhe duke qenë se jemi kaq të vegjël, adaptohemi shumë më kollaj me kërkesat e tregut. A do të shohim çfarë do të bëjmë tani? Po kur ato të arrijnë të bëjnë produktin që ne kemi për tani, ne do të kemi hecur 10 hapa tjera përpara. Ku që vetëm duke pas mendje të tregut, duke ofruar një shërbim shumë të mirë, që hoteli të ngjelet i kënaqur, dhe në orat të natës kur ai ka për bërë një check-in dhe ka diçka që nuk shkon, ti kthesh përgjigje dhe ai ta realizoi atë gjë, bëhet jeta aq e thjeshtë. Vetëm duke ofruar këtë shërbim, ne nuk mundim edhe gjigantë teknologjisë, sepse në një herë ato gjigantë teknologjie çalën shumë në shërbim. Faleminderit. Faleminderit për
sharing your experience. Ishte shumë interesante dhe të kuptohet edhe shumë gjëra. Unë doja të pyesja për faza fillestare, në qoftë se ka qenë një startup dhe ju nuk keni pasur një experience të mëparshme në punë në kompani të tjera ose si arriti ta gjeni të strukturën që do kishte kompania? Shumë shpejt nga vendimet që kemi marrë që të nxitojnë në ndryshimin e strukturës kompanisë, apo një hiring i keq, apo kjo apo ajo. Ju mendoj se e gjitha vjen duke lexuar, duke eksperimentuar, duke gabuar dhe ti je vigjilent që të mësosh nga gabimi dhe të ndryshosh shpejt. Kjo është vetëm mënyrë se si mund ta strukturosh kompaninë, ta rrisësh. Pastaj çdo kompani, unë besoj se sado ka një organigram të njëjtë deri diku çdo kompani e ka të njëjtë, ka secila ka ato gjërat unike të veta. Dhe këto gjëra unike bëhen vetëm duke parë se çfarë rrjedhe formon kompania jote. Unë mendoj se ne kemi eksperimentuar shumë edhe kemi arritur të krijojmë një strukturë pak unike, por dhe pak të ngjashme me kompanitë të tjera. Shtesh të dosh edhe të eksperimentosh. Puna. Të do thoje. Okej. Okay. Nëse kemi të kalu kohë, po kemi edhe pak kohë kur të bëjmë disa pyetje me Albin apo diçka më vonë gjatë networking, ka kapën para se tiki. Faleminderit gjithë që ishit këtu, faleminderit Albin, që jemi herës tjetër pranë.